ku pa Gimta Fili 2024, aktivitet ky i organizuar nga Federata Shqiptare e Çiklizmit në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër, ka zhvilluar të martën etapën e parë Fushkruj Shkodër me një gjatësi për 124 km, një etapë kjo me shumë rivalitet, ku fituesi u vendos me një duel të fortë në finish mes Bruno Kolës of Vllaznisë dhe çiklistit kosovar Blerton Nuha, ku ky i fundit mori vendin e parë. Do ta falenderoj në mënyrë të veçantë organizatorin, kryetarin e bashkisë, klubin Sum Sports, bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Çiklizmit. Unë do kisha mendimin që të malli takim ta fili i bëhet një perandore ose një boost i madh në hyrje të Shkodrës. Jam shumë i lumtur për këtë fitore. Kam punu shumë, kam servit shumë, e kam prit shumë e dëshirë këtë garë, kupën e Akim Tafili. Ishte rivalitet i fortë, shpresu me fitu këtë etapë parë me njësë mirë garë në kupën e Akim Tafili, por gjëra që ndodhi janë, do të më kenë kënaqur më sa morëm. Edhe shpresoj në ditë vazhdim do mund në medalë në vend parë. Duhet falënderoj djemtë Vllaznisë për kontributin, për sakrificën që bënë sot. Se patëm defekte errëzime dhe prapë arritëm të jemi në grupin e parë tre sportistët kryesorë të Vllaznisë ishin grupin kryesues. Para ditën e së mërkurës, çiklistët kanë nisur pedalimin nga Shkodra drejt Fishtës, Gomsiqes dhe më pas rikthim me finish Shkodër, ku ekipi i Vllaznisë pritet të jetë fituesi kësaj etape.